Mirëmbrëma të gjithëve. Do të flas në lidhje me javën në vazhdim. Javën e kaluar nuk mund të bëja sepse nuk isha mirë me shëndet, bile edhe tani nuk është se jam 100%. Ka qenë një periudhë në të cilën u desh goxha kohë që të mblidhja veten, prandaj edhe kam qenë pak larg jetëve sociale. E ju shpresoj të keni qenë mirë. Atëherë, shkurtimisht po flas në lidhje me shërbimet e mia. Në radhë të parë, shërbimet e mia janë si fillim bëj lidhje të drejtë për drejta, ku flas në përgjithësi për hënën e re, hënën e plot dhe tashmë kam filluar të bëj dhe lidhje të drejtë për drejta, pothuajse çdo javë në lidhje me parashikimin javor. Ndërkohë që për sa i përket shërbimeve të cilat janë me pagesë. Shërbimet të cilat janë me pagesë janë analizë e hartës personale, gjetje e ascendentit, ose më të themi orës së saktë të lindjes, në bazë të ascendentit. Mund të bëjmë analizën e lidhjes tuaj e të tjerë. Këto janë shërbime të bazuar vetëm në analizat të hartave astrologjike. Është vetëm shërbim, lloj shërbimi që unë ofroj më të themi. Astrologjia, ndërkohë që në mënyrë që të prenotoni, mund të më kontaktoni nëpërmjet WhatsAppit, Instagramit ose dhe DM këtu nga TikToku. Është komplet zgjidhja juaj. Konsultat, këtë më duhet të analizoj, i bëj me video dhe zgjasin afërsisht tek 90 minuta. Për të marrë informacione të mëtejshme, ju lutem më shkruani. Ju lutem mos më merrni në telefon sepse vërtet është i zënë shumicën e kohës dhe nuk mundem të përgjigjem. Nëse më shkruani, ju kthehem në momentin më të afërt që kam mundësi. Okej. Nuk do të zgjas shumë sepse është vonë, prandaj dhe do të fillojmë me njëherë me ndikimin që do të kemi gjatë kësaj jave. Java nga data 2 deri në datën 8 qershor. Është një javë vërtet shumë e bukur. Jam e lumtur ta them këtë. Jemi futur tashmë në një fazë të këtij viti, i cili do të jemi në rritje sipër të gjithë, nuk është të them vetëm për një shenjë, jemi të gjithë pak a shumë të tillë. Të gjitha sfidat që kemi pasur deri tani, vonesat, mund të kemi pasur probleme, në disa raste edhe mund të kemi punuar vërtet shumë, po nuk kemi parë rezultate. Tashmë jemi futur në fazën që në qoftë se kemi vazhduar që të bëjmë durim dhe të vazhdojmë të bëjmë punën e mirë, që ne pritet nga ne, tashmë të gjithë ky durim do të shpërblehet. Sidomos kjo javë, bile do më duhet ta them deri në datën 9 qershor është një periudhë në të cilën Jupiteri do të ndodhet tek disa yje fikse që na japin shumë fat, na japin shumë ndihmë. Kushti i vetëm është edhe ne duhet të ndihmojmë të tjerët. Në qoftë se e njihni persona të cilët kanë nevoja materiale, sidomos nëna me fëmijë të cilët nuk janë të aftë ose në disa raste që kanë nevojë ekstra për të mbështetur, do të këshilloj që të mbështesin ata, sepse në këtë rast do të shpërblehet shumë edhe nga sistemi. Kjo është e vlefshme për të gjitha shenjat, është e vlefshme për të gjithë ne. Duhet të jemi pak më të ndërgjegjshëm, pra kjo është kushti i kësaj periudhe, duhet të jemi pak më të ndërgjegjshëm për njerëzit që na rrethojnë, për shoqërinë pra. Ndërkohë që kemi disa ndikime shumë të mëdha pozitive. Një në radhë të parë, kemi kalimin e Venusit në datën 6, që është data e premte, dhe mbi të gjitha është dhe dita e Venusit, do të kaloj tek shenja e saj, është shenja e Demit. Kjo do të thënë një rritje shumë të madhe në mirëqenie, duke qenë se Venusi këtu ndjehet vërtet shumë mirë, na shtohet bollëku, na shtohet mirëqenia. Nëse duam dashuri, na vjen dashuri në jetën tonë, nëse duam para, na vjen para në jetën tonë. Normal që shenja do të preket më tepër shenja e Demit, por të gjithë ne do ta ndiejmë këtë. Po zërin e kam të qetë prindjes. Gjithsesi, nëse nuk keni dëshirë të më dëgjoni, mund të ikni gjithmonë. Okej, po vazhdoj edhe me një ndikim tjetër shumë të rëndësishëm, i cili është edhe ky përsëri një ndikim pozitiv gjatë kësaj jave, duke filluar nga dita e martë, do të kemi një kënd pozitiv midis Mërkurit dhe Marsit. Kjo do të thonë që mendja jonë do të punojë pak më shpejt, dhe mund të jemi më të aftë për të perceptuar gjithçka që ndodh rreth rrotullt nesh. Okej, kërkoj ndjes, mund të jem pak e ndjeshme tani, kështu mos ma vini re.
Okay. Ndërkohë që të gjithë ata që janë tek shenja e dashit sidomos, por të gjithë ne, dhe në këtë pikë po ju këshilloj meshkujve sidomos, të jenë shumë herë më të vëmendshëm ditën e martë. Gjatë ditës së martë dhe të mërkur, gjysma më të themi ditës së mërkur, Marsi do të jetë në një yll fiks i cili i hap probleme vetes së tij. Për këtë arsye, do t'i këshilloj të gjithëve që t'jenë shumë të vëmendshëm në çfarë do lloj veprimi që bëjnë. Ajo që sapo përmenda, që më ndodhi mua për shembull në këto momente, që mund të ngjelet hatri kot, është e vlefshme për të gjithë njerëzit në atë ditë. Mund t'i perceptojmë gjërat gabim, dhe pak më tepër siç e përmendë duke qenë se të mërkur do të ketë një kënd pozitiv me Marsin, mendja jonë do të përshpejtohet shumë, po nuk është të thënë që do të shkoj vetëm tek gjërat pozitive, ndërsa raste mund të fokusohemi edhe tek gjërat negative. Prandaj përpara se të reagojmë, këto 2 ditë, pra ditën e martë dhe të mërkur, do t'i këshilloj të gjithëve që të stepemi disa hapa dhe të mendojmë mirë, të logjikojmë mirë, pastaj të reagojmë. Kjo është vetmi kënd negativ, do të them, gjatë kësaj jave, ndërkohë, ose më themi ndikim negativ gjatë kësaj jave, ndërkohë që në përgjithësi kemi në ndikime pozitive. Atëherë, po fillojmë njëherë nga shenja e dashit. Në këtë periudhë shenja e dashit është në një ndikim vërtet shumë të madh, sepse kemi shumë vendosje tek kjo shenjë. Gjatë ditës së sotme, ose më them gjatë ditës së nesërme, duke qenë se dita e sotme mbaroi, do të kemi një takim të Venusit me Chironin, që është plaga jonë e përjesshme, prandaj dhe mund të jemi pak më të ndjeshëm të gjithë, sidomos në lidhje me çështjet e zemrës. Por nga ana tjetër mund edhe të na dalin përpara edhe persone të cilët mund na kenë thyer zemrën më përpara dhe na kërkojnë falje. Pra, sidomos deri ditën e martë, që do të jetë shumë efektive. Pas ditës së martë do të futemi në një frym komplet të re tashmë, dhe shenja e dashit është shenja që mund të ndikohet pak më tepër nga ndikimi negativ që përmenda, që mund të kenë pak hatrim pak më tepër, mund të reagojnë edhe në momente që duhet të jenë pak më të qetë, sepse ka një energji vërtet shumë të lartë në këto momente. Dhe nëse nuk kanë që ta përdorin siç duhet, kjo do të shkaktojë probleme. Është një javë ku shenja e dashit do të fillojë që ta vlerësoj vërtet shumë veten e tij, sidomos duke filluar nga dita e premte, sepse dhe Venusi do të kalojë tashmë tek shenja e Demit. Kjo do të thënë një fokusim vërtet shumë i madh tek ana materiale. Këshilla për shenjën e dashit, cila do të jetë, është që të përdori komunikimin e tij në mënyrë sa më efektive gjatë kësaj jave. Duke qenë se do të kemi 3 vendosje shumë të rëndësishme tek shenja e binjakëve, që është pikërisht shenja e komunikimit, dhe sidomos ata që janë me ascendentin tek shenja e dashit, do të kenë mundësi që të përdorin komunikimin e tyre për të arritur edhe mirëqenie shumë të madhe në jetën e tyre. Nga ana tjetër do të mund edhe ta përdorin këtë komunikim për të shkëlqyer në një farë mënyre. Ajo çfarë përmenda në lidhje me ndihmën që mund t'i bëjmë njerëzve që kemi rreth e rrotës, për shenjën e dashit do t'i këshilloja që kjo të jetë brenda fisit të tyre, ose persona që i kanë në rrethin e tyre të ngushtë, nëse ndihmojnë njerëz të tillë që kanë nevojë normalisht, për ta do të jetë shumë më efektive ndihma që do të marrin nga sistemi. Kemi një ndikim vërtet shumë të madh pozitiv edhe për sa i përket rutinës së tyre të përditshme, por këtu nuk është se vjen pa kushte, normalisht duhet të punojmë vërtet shumë gjatë kësaj jave, duke filluar që nga dita e hënë dhe duke vazhduar deri ditën e diel. Është një javë në të cilën nëse punojnë, çdo gjë do t'ju shpërblehet. Kemi disa kënde pozitive, dhe këndi pozitiv sidomos që ishte midis Venusit edhe Marsit do të vazhdojë që të ndihet. Kësaj jave kjo do të thotë edhe fillime të reja. Mund të thotë edhe rregullime të dukshme në marrëdhëniet e tyre aktuale, pra kemi një lulëzim të ndjenjave, vazhdojmë që të kemi një lulëzim të ndjenjave për shenjën e dashit, do t'i këshilloj shumë që ta përdorin edhe këtë javë. Okej, këto ishin ndikimet për shenjën e dashit, ndërkohë që për shenjën e Demit. Shenja e Demit është një nga shenjat më të ndikuara pozitivisht që sapo përmenda, duke qenë se kemi kalimin e drejtuesit të tyre që është Venusi tek shenja e tyre. Çfarë do thotë kjo për shenjën e Demit? Deri ditën e premte do të ndikohen hap pas hapi, ose më të themi do të rriten hap pas hapi,
Si fillim, çdo gjë që është në botën e tyre të brendshme që mund të kenë ngelur pak e fshehur në kuptimin çdo gjë që mund të kenë ngelur hatri, apo mund të kenë dalë përpara persona të cilët mund të mos e kenë patur më shumë të mirë, që mund të kenë gënjur, apo persona të cilët le të themi janë munduar që të ulin prestigjin që kanë shenjë demit, deri ditën e premte, këta persona do të fillojnë që t'i vënë re dhe do t'i nxjerrin nga jeta e tyre. Ndërkohë që çdo gjë që ata vetë kanë lënë pas dore, në lidhje me jetën e tyre personale, në lidhje me paraqitjen e tyre në disa raste, nëse nuk janë kujdesur sa duhet, edhe për shëndetin është e njëjta gjë e vlefshme, deri ditën e premte gradualisht do të fillojnë që ti kalojnë ose ti bëjnë, pra, të kujdesen pak më tepër veten e tjerë. Ndërkohë që duke filluar nga dita e premte tutje, do të kemi një rrulzim të dukshëm për shenjën e demit. Do të kemi një rrulzim në ndjenja, në anën e tyre materiale, dhe kjo anë materiale do të them që është e vlefshme gjatë gjithë kësaj jave, duke qenë se do të kemi të vendosur Jupiterin, Diellin dhe Mërkurin tek shtëpia e tyre dy, që do të thënë një vlerësim vërtet shumë të lartë të vetes së tyre, dhe këtu do të kemi një ndriçim vërtet shumë të madh, pra në qoftë se bëjmë punën që nevojitet, dhe në qoftë se ndihmojmë njerëzit që kemi rreth rrotull për shenjën e demit, personat që do të jenë më efektiv nëse ndihmojnë, janë personat që jetojnë pak a shumë afër tyre, në lagjen e tyre, le të themi, këta do të jenë personat të cilët do të jenë më të përshtatshëm, ose më të themi që do të kenë më tepër ndikim pozitiv në jetën e tyre, sepse mund të shndrohen në persona të familjes. Kemi një ndikim shumë të madh pozitiv edhe në lidhje me çështjet e zemrës, jo vetëm vendosja e Venusit këtu, ose më të themi kalimi, por gjatë gjithë kësaj jave, këtu do të fillojnë temat kryesorë, do të jenë vërtet shumë kreativ, do të jenë vërtet shumë pozitiv. Nëse ka një hobi të tyre gjatë kësaj jave, do të fillojnë që ta shndrojnë atë në para. Kemi një ndikim vërtet shumë të madh pozitiv për shenjën e demit. Çështja vetëm negative që mund të kemi është se ditën e martit të Mërkur, duke qenë se përmenda për Marsin, sepse është një grad i cili është pak problematike, mund të shkaktojnë probleme me familjarët e tyre, me prindrit e tyre, sidomos nëse reagojnë në mënyrë të menjëhershme, ose më themi impulsive. Ndërkohë që mund të kemi edhe prishje të objekteve brenda shtëpisë, edhe kjo është pak a shumë në sajt nëse janë të pavëmendshëm, pra kjo është e vetmja çështje që mund të kenë problematike shenja e demit të javë. Ju kërkoj ndjes, ju thashë nuk jam 100% ende. Dhe shenja e binjakëve. Shenja e binjakëve është një nga shenjat më të favorizuar të kësaj jave. Kemi 4 ose më themi 3 vendosje shumë të rëndësishme këtu, që është Jupiteri. Jupiteri është tashmë në gradët e fundit, dhe duke qenë se kjo vendosje e Jupiterit tashmë ka kaluar në gradët të cilat janë më pozitive, dhe japi një ndihmë vërtet shumë të madhe, bëjnë ata që të shkëlqejnë vërtet shumë. Gjatë kësaj jave shenja e binjakëve do të ketë vërtet shumë fat. Të gjitha problemet që mund të kenë ekzistuar, nëse nuk ka mundur të komunikojë të vërtetën e tij, nëse e ka ndodhur një padrejtësi, sidomos brenda çiftit, marrëdhënies të tyre personale, dhe këtë nuk e ka shprehur për një arsye apo për një tjetër, gjatë kësaj jave do të jepet vërtet mundësia që të shprehin të vërtetën e tyre. Bile kjo do t'i ndihmojë vërtet shumë që ata të ndjehen më të lirshëm, që të mund të krijojnë një ambient ku ndjehen më rehat, ku ndjehen më të shëndetshëm, ose një ambient më të shëndetshëm për ta. Kjo është ndikimi më i madh që do të ketë shenja e binjakëve gjatë kësaj jave, sepse këtu do të kemi një rrugëzim vërtet të plot, edhe në vetë vlerësim, po ashtu edhe në personat që i rrethojnë, do t'i kuptojnë më mirë, pra edhe ata do ta shprehin vetën e tyre shumë më mirë. Ndërkohë që mund të kemi udhëtime të shumta për shenjën e binjakëve, dhe janë udhëtime të cilat do të kthehen me të ardhur materiale vërtet shumë të mira. Me kalimin e Jupiterit tek shenja e Gaforit së ditë në datën 9, këto do të fillojmë që ta ndijmë edhe më tepër, por hapat e parë ose baza, më të them, do t'i hedhin pikërisht tani. Prandaj këtë javë shenja e binjakëve do t'i këshilloj që të përdorin vërtet shumë mirë. Do të kemi një kënd pozitiv, siç e përmenda, midis Mërkurit dhe Marsit, dhe kjo do t'i bëjë vërtet shumë mirë, sepse do të jenë shumë më të aftë për të komunikuar, dhe këto komunikime, kontakte të shumta që mund të bëjnë, do të ndihmojnë vërtet shumë për të krijuar këtë stabilitet. Pra,
Kemi deri ditën e premte, mund të kemi dalë në skenë të çdo lloj problemi që mund të ekzistojnë brenda shoqërisë, persona problematik në disa raste. Dhe këto janë vërtet tema të cilat shënja e binjakëve do të arqë të dali mban, sepse do të ketë një komunikim vërtet shumë pozitiv, ose më themi do të jenë shumë të aftë për të komunikuar. Ditën e dita nga e mërkura deri ditën e diel janë vërtet shumë pozitive për shenjat e binjakëve për çështjet e zemrës. Këtu mund të kemi edhe njohje të reja apo edhe kalimin në një fazë shumë më pozitive, apo më themi në stabilizimin e lidhjes së tyre, marrëdhënies së tyre tashmë për fillimin e diçka të re. Për të gjithë ata të cilët deri në këtë moment nuk e dini se ku qëndronin. Ndërkohë që dita e diel do të kemi më tepër fokusim tek tashmë materializimi i anës i çdo gjë që ata kanë ndëruar, çdo gjë që ata kanë planifikuar, por do të fokusojmë pak më tepër tek rutina e tyre e përditshme, që të jenë pak më efektiv në mënyrë që edhe të realizojnë anën e tyre materiale, që të kenë një mënyrë pak më të madhe. Dhe jemi tek gaforja. Gaforja është edhe kjo një shenjë e cila ka pasur goxha mundime gjatë kohëve të fundit, duke filluar që nga gushti bile i vitit të kaluar, sepse kishim shumë vendosje tek shenjat fikse, të cilat i jepnin vonesa dhe mbi të gjitha kishim edhe disa vendosje të cilat pengonin atë që të realizonte dhëndrat dhe qëllimet e saj. Ndërkohë që tashmë do të futen në një periudhë zgjerimi. Hapat e parë do të hidhen pikërisht tani, gjatë kësaj jave. Kjo javë është vërtet shumë e rëndësishme. Por për shenjën e gaforës mund të kemi vazhdimin e daljes në skenë të problemeve që kanë të bëjnë me botën e tyre të brendshme, gjërat që kanë ngelur të fshehura, po ashtu edhe në lidhje me shëndetin. Bile, në lidhje me sistemin imunitar, e njëjta gjë është e vlefshme edhe me sistemin nervor. Këto bëhet fjalë për sistemin nervor fizik, mund të vazhdojnë që të jenë pak të prekura. Këshilla ime për shenjën e gaforës do të ishte, sidomos ata që janë më ascendenti tek shenja e gaforës, do t'i këshilloj që të bëjnë analizë, sidomos në lidhje me vitaminat dhe në lidhje me hormonet gjatë kësaj jave. Për këtë kohë, sepse është periudha fikse që ata mund të marrin masa, që të mos, kur të kalojë Jupiteri tek shenja e tyre, të mos zmadhojnë më tepër këto probleme. Por, ky është problemi i vetëm që kemi. Ndërkohë që kemi një javë vërtet shumë efektive dhe shumë pozitive. Duke filluar që nga dita e hënë, edhe nesër këto të vazhdojmë që ta ndjejmë, por duke filluar nga dita e hënë do të jetë shumë më tepër efektive, sepse dita e hënë është një nga ditët që ka dhe këndet më pozitive të javës. Do të kemi mundësi që të komunikojmë të vërtetën tonë në mënyrë shumë efektive. Do të bëjmë udhëtime të shumta, të gjitha vonesat që mund të kemi pasur në lidhje me dokumente, në lidhje me drejtësinë, si hyjnore, po ashtu dhe njerëzore. Por shenjat e gaforës kësaj jave do të fillojnë që të zgjidhen, normal që gradualisht, nuk është asnjë gjë bëhet më njëherë, por do të fillojnë që të gjejmë zgjidhje këtyre. Kemi një përgjegjësi vërtet shumë të madhe që do t'ju jepet tek vendi i tyre punës. Deri ditën e premte kjo përgjegjësi do të vazhdojë që të jetë aktive dhe mund të sjellë në jetën e tyre dhe të ardhurat materiale të mira. Por kemi një problem vërtet shumë të madh, duke qenë se mund të kemi edhe harxime të shumta, apo më mirë të themi, harximet mund të vazhdojnë që të jenë më të mëdha se sa të ardhurat edhe gjatë kësaj jave, por shenjën e gaforës do t'ju këshilloj që të vazhdojmë që të jemi të duruar edhe kjo. Kjo do të jetë java e fundit vërtet në lidhje me këtë pikë. Pas kësaj do të kemi një përmirësim të dukshëm në anën e tyre materiale, sepse do të kemi kalimin e Jupiterit tashmë tek shenja e tyre dhe kjo do të thonë edhe një zgjerim të kapacitetit që ata kanë për të tërhequr, le të themi, anën materiale së para në jetën e tyre. Është një javë në të cilën shenja e gaforës mund të shikoj ëndra shumë, sidomos ata që janë më ascendent tek shenja e gaforës do ndjeni edhe më tepër. Këto ëndra mund të jenë ëndra pak a shumë profetike. Pra, nëse nuk kanë të bëjnë me jetën tonë të përditshme, ose nëse nuk kanë të bëjnë me stres e me probleme që ndjejmë gjatë ditës, mund të jenë ëndra profetike. Çfarë do të them me këtë? Duke qenë se shenja e gaforës ka një intuit vërtet shumë të lartë, mund edhe të perceptoj se cilët janë personat të cilët nuk janë pozitiv në jetën e tyre, ose nuk janë të shëndetshëm. Prandaj do të këshilloj që gjatë kësaj jave, të gjithë ata që janë tek shenja e gaforës, të merrni parasysh shumë ëndrat e tyre. Okej,
Dhe kemi arritur tek Luani. Mirëmbrëma. Luani është një nga shenjat e cilat ka një ndikim shumë të madh pozitiv në këto momente, nuk është vetëm për këtë javë, është në këto momente ka një ndikim vërtet shumë të madh pozitiv, sepse jemi në një periudhë ku kemi shumë zjarr dhe ajër në hartë, pra në sistem, dhe kjo automatikisht i bën ata që të jenë vërtet shumë aktiv, që të bie më tepër në sy, të jenë në sken, të shkëlqejnë më tepër, etj. Dhe pak më tepër që gjatë kësaj jave do të marrin një ndihmë vërtet shumë të madhe si nga shoqëria, po ashtu edhe nga partnerët e tyre, e njëjta gjë është e vlefshme edhe nga le ta themi në këtë mënyrë, të gjitha puna që mund të kenë bërë deri tani, edhe pse ata mund të mendonin se nuk është parë nga eprorët e tyre, ose nuk është vënë re, gjatë kësaj jave do të kuptojnë që gjithçka që ata kanë bërë ka rënë në sy. Do të vazhdojë të bjerë në sy. Kjo do të thotë që mund të kemi edhe një rritje në pozitë, pra mund të kenë një rritje vërtet shumë të madhe në karrierë. Automatikisht kjo do të thotë edhe një rritje në mërqen e tyre ekonomike. Pak më tepër që edhe Venusi do të kalojë tek shtëpia e tyre 10, sidomos ata pra që janë me ascendentin tek shenja e Luanit, do ta ndjejnë këtë edhe më tepër sepse do të kemi një rritje vërtet shumë të madhe në karrierë, po ashtu do të shkëlqejmë më tepër në shoqëri. Do të kemi një zgjerim të botkuptimit të tyre. Këtu përfshin edhe të gjitha besimet, mund të kemi dhe udhëtime në lidhje me këto tema, pra për të zbuluar kultura të ndryshme, të cilat ata mund të kenë një adhurim ose një admirim. Është një javë në të cilën shenja e Luanit do të ketë një zhvillim vërtet shumë të madh. Dhe do të jetë vërtet shumë pozitiv edhe nga ana e çështjeve sentimentale, që sa javë do të kemi pak a shumë shenja e Luanit do të kuptoj shumë mirë vlerën e tij dhe për këtë arsye do të vlerësohet shumë më tepër edhe nga partneri, nëse nuk jemi në një lidhje normale që do të fillojmë ose më të themi mund të zhvillojmë edhe lidhje të reja. Bile, është një periudhë shumë pozitive sepse do të marrë një ndihmë ose më të themi mund të kemi prezantime të shumta, kontakte të shumta dhe nga shoqëria, të cilat mund të kthehen edhe në lidhje romantike, pra sentimentale vërtet shumë pozitive dhe personat që ju duhen në jetën e tyre. Një temë në të cilën do t'i këshilloj që të jemi pakës të vëmendshëm gjatë kësaj jave, duke qenë se Marsi ndodhet tek shenja e tyre. Dita e marrë dhe Mërkur për shenjën e Luanit mund të thotë edhe probleme për vetë ata, domethënë nëse nuk janë të vëmendshëm, kjo mund të thotë edhe incidente të cilat mund t'i plagosin ose mund të shkaktojnë probleme tek ata. Prandaj ditën e marrë dhe të dytë do t'i këshilloj që të jemi shumë të vëmendshëm në çdo veprim që bëjmë dhe të mos reagojmë pa u menduar mirë. E përmenda që ky është vetëm indikim negativ që kemi gjatë kësaj jave, por nëse jemi të kujdesshëm, arrim që ta tejkalojmë sepse nuk është se kemi kënde negative që të mund të mbështesin anën negative ose ta zmadhojnë anën negative. Nëse jemi të vëmendshëm, e kalojmë shumë thjesht. Okej, po kaloj tek Virgjëresha. Virgjëresha është një shenjë e cila ka pasur shumë probleme, sepse kishte Saturnin të vendosur përballë me ta, ishte tek shenja e Peshqve dhe pak më tepër ishte edhe Neptuni aty. Të gjitha problemet që mund të kenë ekzistuar, të vërteta apo të imagjinuara në lidhje me partnerët e tyre tashmë kanë mbaruar. Por kemi kaluar në fazën kur mund të bëjnë marrëveshje të cilat nuk janë vërtet të dobishme. Sidomos në lidhje me të ardhurat materiale të përbashkëta, do t'i këshilloj që të jenë vërtet shumë të vëmendshëm sepse Neptuni kërkon një farë migullimi. Dhe kjo do të shfaqet pikërisht në këto tema. Mund të marrim për shembull, po jap thjesht shembull, mund të marrë një lajm që i ka dalë një trashëgimi e caktuar. Nuk do t'i këshilloja që të bënin plane për t'i harxhuar këto para, pa qenë të sigurt 100% që kjo është diçka që ekziston vërtet, të bëjnë kërkime të duhura sepse mund të jenë të hapur ndaj manipulimeve pikërisht në këto tema. Kjo është diçka që do të zgjasë shumë por gjatë kësaj jave, duke qenë se do të kemi një element zjarri dhe ajri vërtet shumë të lartë, nuk do të kemi një tokëzim aq sa duhet, në mënyrë që ata të përdorin logjikën që ju nevojitet vërtet shumë. Nga ana tjetër, kemi një anë shumë pozitive,
për shenjën e virgjëreshës. Duke qenë do të kemi 3 vendosje shumë të rëndësishme tek shtëpia e tyre dijes, sidomos ata që janë me ascendent tek shenja e virgjëreshës, këtë javë do të kenë një shkëlqim vërtet shumë të madh në karrierë. Le ta themi në këtë mënyrë, të gjitha vonesat që mund të kenë ekzistuar në këtë temë. Apo në qoftë se kemi pasur një padrejtësi që ka ndodhur, në qoftë se dikush është promovuar ose është rritur në detyrë përpara se të rritesh vetë personat e virgjëreshës, dhe edhe pse nuk e meritonin. Pra, gjatë kësaj jave do të kemi një drejtësi, sepse shenja e virgjëreshës do të shkëlqejë vërtet shumë. Çdo gjë vjen me kushtin që ne duhet të ndihmojmë të tjerët për shenjën e virgjëreshës, kjo vazhdon që të jetë e vlefshme, pra nëse ndihmoni njerëzit që keni rreth juaj që e dini që kanë nevojë, kjo do të, le të themi që sistemi do të jash probleme shpejt, por nuk është e thënë që nuk do të jash probleme, jo do të vini gjithmonë në sy gjatë kësaj jave, është vërtet shumë efektive. Për më tepër që është një javë në të cilën do të kemi një mbështetje shumë të madhe edhe nga Venusi, sidomos dita e premte, për këtë do të jetë pikërisht, le të themi, kurorëzimi i gjithë javës, sepse gjithë puna që mund të kemi bërë, të gjitha mundi që kemi dhënë gjatë gjithë javës, ditën e premte vërtet që do fillojnë që të shpërblehen. Do të fillojmë që të kemi udhëtime të shumta dhe për shenjën e virgjëreshës, sidomos jashtë shtetin, nëse kemi pasur vonesa në bazë të dokumentave, apo mund të kemi pasur vonesa sepse ata vetë nuk ishin mirë nga ana materiale, gjatë kësaj jave do të fillojmë që të kemi tejkalimin e këtyre problemeve. Pra, kemi edhe një lulëzim nga ana sentimentale, këtë normalisht do ta ndijmë më tepër pas datës 9 qershor, por edhe këtë javë do të fillojë të jetë efektive, sepse mund të kemi edhe prezantime me persona të rinj. Për ata që nuk janë në lidhje normalisht, duke që për ata që janë në lidhje, duke qenë se ajo periudha e mjekullimit, pra e krijimit të problemeve, shkaktimit të problemeve në disa raste nga shenja e virgjëreshës, tashmë është një periudhë që është mbyllur. Për këtë arsye do të fokusohem vetëm tek ana pozitive e gjërave, do të jem vërtet shumë më romantik gjatë kësaj jave shenja e virgjëreshës. Dhe jemi tek peshorja. Për peshoren, kemi tashmë jemi futur në një fazë pozitive. Sidomos dita e premte, për ta do më thënë edhe një rregullim edhe më i madh. Ky rregullim i madh do të vijë sidomos në lidhje me bashkëpunimet e shumta që mund të kenë bërë gjatë kësaj periudhe. Shenja e peshores është shenja e cila duhet të kuptojë në radhë të parë që duhet të komunikojë të vërtetën e saj. Këtë kam thënë edhe javën e kaluar, kam thënë duket edhe para 2 javësh. Është momenti pikërisht që shenja e peshorës duhet të krijojë lidhje të shëndetshme. Dhe mënyra vetme se si mund ta bëj këtë është të komunikojë të vërtetën e saj, pra të jetë autentike ndaj ndjenjave të saj. Gjatë kësaj jave në një farë mënyrë do të jetë pak a shumë e detyruar. Mund të kemi edhe për shenjën e peshorës udhëtime të shumta, sidomos jashtë shtetit. Këto udhëtime janë në përgjithësi për të çliruar tashmë nga të gjitha brengat që mund të kenë mbartur gjatë gjithë kësaj periudhe, dhe gjatë këtyre udhëtimeve mund të prezantohen dhe persona vërtet shumë të rëndësishëm. Jo thjesht për çështje sentimentale, por po ashtu edhe persona të rëndësishëm të cilët do t'i mbushin jetën e tyre me pozitivitet, me një botkuptim të ri, i cili mund t'i bëjë ata që të ndryshojnë komplet dhe mënyrën e jetesës së tyre për të transformuar, më të themi, në një jetë shumë më të shëndetshme dhe shumë më pozitive. Ndërkohë që në lidhje me çështjet e zemrës, por rikthehem përsëri këtu. Në momentin që ata fillojnë që të jenë autentik ndaj ndjenjave të tyre, ndaj mendimeve të tyre të vërteta, gjatë kësaj jave do të fillojmë që të bëjmë re edhe një rregullim të dukshëm në mirëqenien që ata kanë, sepse do të ndihen shumë më pozitiv. Do të ndihen shumë më optimist karshi jetës, dhe kjo automatikisht do të ndihmojë ata për të tërhequr jetën e tyre edhe një rast më pozitiv, edhe lidhje më pozitive, ndërkohë që në lidhjet aktuale, çdo padrejtësi që mund të jetë bërë, po e them, kushti vetëm është të jenë autentik, që të shpejnë ndjenjat e tyre, do të fillojë që të pra personat përballë mund të kërkojnë të falur, ose dhe mund të mbajnë përgjegjësi për ato çfarë kanë bërë, le ta themi në këtë mënyrë. Dhe kjo do të thotë edhe fillimin e një periudhe vërtet të re dhe shumë pozitive. Duhet jemi vetë të përgjegjshëm ndaj ndjenjave tona. Ky është vetëm kushti vetëm për shenjën e peshorës gjatë kësaj jave.
Dhe jemi tek akrepi. Si fillim po e them në këtë mënyrë, për akrepin do të kemi për një periudhë të gjatë të vendosur Neptunin dhe Saturnin tek shtëpia e tyre 6. Pra sidomos ata që janë me ascendentin tek shenja e akrepit, do të këshilloja që të fillonin të ndërtonin një jetë më të shëndetshme për veten e tyre. Çfarë do të them me këtë? Të ushqehen shëndetshëm, të bëjnë sport rregullisht dhe në qoftë se kanë vartësi, çfarë do lloj vartësi që të jenë këto, tashmë duhet t'i lënë mbrapa. Është e vetmja mënyrë për të kaluar këto 2 vite e gjysmë që kemi në vazhdim në një sa më thjesht dhe për të krijuar diçka stabël në jetën tonë. Këtu do të fillojmë që të ndërtojmë, pra në qoftë se punojmë, në qoftë se vazhdojmë që të tregojmë të vullnetshëm, pra dhe të marrim përgjegjësi për punën tonë, do të kemi një rritje vërtet shumë të madhe dhe në emergjen e tyre materiale. Ky është kushti i vetëm, duke qenë se Saturni, siç e përmenda, do të jetë këtu për 2 vite të gjysmë në vazhdim, dhe kjo javë është vërtet shumë vendimtare. Pas kësaj jave, duke qenë se Jupiteri do të kalojë tek shenja e Gafores, do të kemi zmadhimin edhe të anës pozitive edhe të anëve negative, prandaj kjo është një javë vërtet shumë vendimtare për të krijuar diçka të shëndetshme. Pra nëse kemi diçka të shëndetshme ku mund të ndërtojmë, dhe Jupiteri do të vazhdojë që të zmadhojë atë. Dhe po kthehemi tek ndikimet që kemi gjatë kësaj jave. Është një javë pozitive për të gjitha shenjat dhe duke filluar sidomos nga dita e premte, duke qenë se Venusi do të kalojë tek shenja e Demit, kjo për shenjën e Akrepit do të thot edhe një ndikim vërtet shumë i madh në jetën e tyre sentimentale. Mund të kemi fillime të reja, pothuajse të menjëhershme, kalimin e një faze romantike, edhe kjo pothuajse të menjëhershme. Në lidhjet aktuale mund të vendosin që të martohen, mund të vendosin që të bëhen me fëmijë. Bile është një periudhë në të cilën jemi shumë aktiv edhe në lidhje me këto tema. Pra mund të marrim lajme në lidhje me martesa të shumta, fëmijë që do të lindin shumë, sidomos kjo verë do të jetë e mbushur me këto tema, dhe shenja e Akrepit është një nga shenjat që do të jetë më të prekura në lidhje me këto tema. Marsi për shenjën e Akrepit, duke qenë se është një prej drejtuesit e tyre, është i vendosur tek në shtëpia e tyre karrierës, këndjes, dhe për këtë arsye, nëse nuk jemi të vëmendshëm, ose më të themi, nëse tregojmë impulsiv, mund të na prishë vërtet punë me eprarët tonë. Kjo është e vlefshme sidomos ditën e martë dhe të mërkur, e përmenda duke qenë se Mars do të jetë i vendosur në në një gradë, më të themi, e cila është shumë problematike, krijon probleme vetes së vet. Pra dita e marrëdhënie, Mërkur për shenjën e Akrepit do të këshilloj që të jemi të vëmendshëm dhe mos të tregojmë impulsiv. Ndërkohë që temat kryesore, të cilat do të prekin çdo javë, do të jenë në radhë të parë shëndeti, ku do të jemi të përgjegjshëm, dhe çështjet e zemrës, në të cilën do të kemi një rritje vërtet shumë të madhe. Një lloj siç ishte edhe tek shenja e Demit, edhe për shenjën e Akrepit do të kemi një rritje vërtet shumë të madhe ekonomike, por për shenjën e Akrepit vjen pak me kushte, pra duhet të punojmë vërtet shumë dhe të jemi të përgjegjshëm. Okej, po kaloj tek Shigjetari. Kjo është një ndër javët ku shenja e Shigjetarit do të ketë një ndriçim shumë të madh. Shenjat e ndryshueshme kanë qenë shumë të lodhur sepse kishim Saturnin të vendosur tek shenja e Peshqve, por tashmë jemi futur në një fazë ku të gjitha shenjat e ndryshueshme janë në rritje sipër. Kemi të vendosur edhe Jupiterin, drejtuesin e tyre, në disa gradë gjatë gjithë javës, do të vendosur te gradat e fundit të shenjës së Binjakëve, të cilat na japin ne një mbështetje shumë të madhe. Për shenjën e Shigjetarit, do të kemi fokusimin tek vetja e tyre, tek vlerat që ata kanë. Dhe këtë nuk është se do ta bëjnë vetëm ata, do ta bëjnë edhe njerëzit që kanë rreth rrotull. Do të shikojmë mbështetje nga shumë persona, sidomos nga partnerët e tyre. Do të vlerësohen shumë herë më tepër, pra. Do të kemi një zërim të dukshëm edhe për ta në karrierën e tyre. Kjo do të vijë pothuajse më një herë në dukje, ndërkohë që në të vërtetë është rezultati i punës që kanë bërë deri tani. Kemi edhe për ta, ose më të mund të kemi vonesa në çështje që kanë të bëjnë me jetën e tyre sentimentale, por në të vërtetë to nuk janë negative. Janë thjesht që të rikujtojnë shenjës së Shigjetarit që çdo zgjedhje ose çdo person që marrë në jetën e tyre ka një fuqi
caktuar dhe të jenë më përzgjedhës, pra që të mos marrin çdo kënd në jetën e tyre. Kjo është në këtë rast një pengesë ose një vonesë e cila është në dobinë e tyre, sepse kemi të vendosur edhe Neptunin pikërisht tek shtëpia e tyre 5 dhe mund të jenë pak më tepër ndërimtar, pra mund të bien pak më shpejt në dashuri se ç'duhet. Dhe në këtë rast Saturni i bën ata që të jenë më të përgjegjshëm. Kemi ndikime shumë të mëdha gjatë gjithë kësaj jave dhe duke filluar që nga dita e hënë do të kemi një fokusim shumë të madh te karriera, do të shkëlqejmë vërtet shumë këtu, do të vazhdojmë tek një socializim vërtet shumë i madh, do të bien në sy shumë më tepër nga shoqëria e tyre dhe do të kemi edhe një zgjerim vërtet shumë të madh në lidhje me çdo gjë që është efektive dhe shëndetshme në jetën e tyre. Ndërkohë që dita e diel për shenjën e Shqiptarit do të këshilloj që të jemi pak më të vëmendshëm, sepse do të kemi kalimin e hënës në këtë rast tek shtëpia e tyre 12, për ata që janë me ascendentin tek shenja e Shqiptarit, normalisht do ndihmë dhe më tepër, mund të kemi dalje në skenë të personave ose të situatave të cilat janë negative, të cilat në këtë rast personë të cilët ndoshta edhe mund të mundohen që t'i mashtrojnë, t'i manipulojnë, në mënyrë që të ulin prestigjin atyre që janë tek shenja e Shqiptarit. Kjo është vetëm gjë që do të këshilloj që të jenë të vëmendshëm, pra personat që hyjnë të rinj ose që flasin pak më tepër se ç'duhet, gjatë ditës së diel do të këshilloj që të qëndroni pak më tepër larg. Okej, këto ishin temat që kemi në lidhje me shenjën e Shqiptarit. Po kaloj tek Priciapi. Para se të kaloj do përpakoj. Shenja e Priciapit ka pasur një ndikim shumë të lodhshëm për një periudhë të gjatë, një lloj siç ishte edhe tek shenja e Gaforës, duke qenë se këta janë përballë me njëri tjetrin, ka një ndikim në të njëjtat tema, le të themi. Për shenjën e Priciapit, në këtë javë do të kenë një përgjegjësi vërtet shumë të madhe në kuris, le të themi, në çështjet familjare. Por kjo do të jetë një përgjegjësi e ëmbël, sepse do të shpërblet vërtet shumë, sepse le të themi në këtë mënyrë do të marrin uratat e familjarëve të tyre. Pra çdo punë që mund të bëjnë, çdo mund që mund të bëjnë, gjatë kësaj jave do të shpërblet vërtet shumë. Kemi një krimtari shumë të lartë, ose më të themi sa vjen dhe do të rritet gjatë kësaj jave, mund të kemi fillimin e lidhjeve të reja, fillimin e një faze vërtet shumë pozitive, shumë romantike, shumë kreative, fillimin e marrëdhënieve sentimentale. Gjatë kësaj jave shenja e Priciapit do të ketë një besim tek dashuria, pra do të rikthehet besimi tek dashuria. Ndërkohë që gjatë gjithë kësaj periudhe, le të themi 17 vjeçare, do të ketë pasur kriza shumë të mëdha të cilat e kanë bërë që të humbasë këtë besim, gjatë kësaj jave do të fillojë që të rikthehet besimi që ka tek dashuria. Kemi Marsin të vendosur tek shtëpia e tyre 8. Sidomos ata që janë me ascendentin tek shenja e Priciapit, do t'i këshillojë që të jenë vërtet shumë të vëmendshëm. Pse po e them këtë? Sepse mund të jenë të hapur ndaj incidenteve dhe aksidenteve në disa raste. Mund të jenë pak më të hapur ndaj manipulimeve dhe këto nuk është se është diçka që mund të kaloj thjesht, nëse nuk jemi të vëmendshëm ditën e martë dhe të mërkur, do të thonë edhe do të thotë argjime shumë të mëdha, mund të thotë dhe një hapje shumë e madhe e buxhetit, të cilën mund të kemë vështirësi më vonë që ta mbyllim. Prandaj, ditën e martë dhe të mërkur do t'i këshilloj që të mos bëjmë asnjë lloj veprimi impulsiv, pra të mendojmë mirë çdo gjë. Sidomos të gjitha marrëveshjet që mund të propozimet për marrëveshje mund të vinë gjatë asaj periudhe nga persona, sidomos që i njohim nga jeta jone e përditshme ose nga puna, kolegë e të tjerë. Për shenjën e Priciapit do t'i këshilloj që të qëndroni pak larg, pra këto 2 ditë. Më vonë, nëse arritni që të logjikoni që janë të shëndetshme, është okay, por ditën e martë dhe të mërkur do t'i këshilloj që të qëndroni larg. Por rikthehemi atë. Kemi një zhvillim vërtet shumë të madh edhe në karrierë, po ashtu edhe në një përmirësim ose një thellim të përmirësimit, të mirëqenies që ata do të kenë në familjen e tyre, në banesën që ata kanë, mund të kemi zhvendosje gjatë kësaj jave, përveç ditës së martë dhe të mërkur. Në qoftë se dëshironi, mund të merrni edhe kredi ose mund të aplikoni për kredi për të marrë një banesë të re. Është një periudhë shumë pozitive për të gjitha shenjat, por sidomos për shenjën e Priciapit është më tepër efektive kjo.
Okej, këto ishin edhe me për lidhje për Beciapën, po kaloj me njerë tek ujori. Ujori është kemi shumë ajër dhe zjarë në hartë, si që përmënda, dhe kjo e bën edhe shenja ujorë që tjetë vërtet shumë aktive qëse periudhe. Ditë po e fillim me njërë ditët që duhet ketë shumë kujdes, është dita e martë dhe e mërkurë, sepse kemi të vendosur Marsin tek shtëpia tyre dhe kjo do të thotë që mund të kenë një ego pak të lartë, ose partneri tyre mund të ketë një ego vërtet shumë të lartë, pra është të varur nga të dy personat, mund të jetë e vlefshëm për të dy personat. Në qoftë se nuk keni në një lidhje, pra nuk keni një lidhje sentimentale, kjo është e vlefshme edhe në lidhje me personat që kaloni më tepër kohën. Pra, partneri të jetë në lidhje me kohën në këtë rast. Po ashtu dhe mund të veprojmë në mënyrë impulsive dhe të shkaktojmë dëme në pamjen tonë të jashtme. Kjo është e vlefshme për shenjën ujore. Këto është vetëm ripërsisht vetëm dita e martë dhe e mërkurë në lidhje me këtë tema. Ndërkohë që pjesa tjetër e javës, përfshirë edhe këto ditë do të jetë vërtet shumë pozitive në lidhje me çështjet e mirëqenies ekonomike. Do të kemi një rikthim tashmë, ose mërtimi kthimin e gjithë mundit që ka bërë shenja ujorit. Plutoni vazhdon që të jetë në retrograd për gjatë kësaj jave, duke qenë se do të kemi mbështetje edhe nga Saturni edhe nga Neptuni. Kjo për ujorin do të thonë që do të kenë një komunikim vërtet shumë efektiv. Do të thonë që do të jenë vërtet shumë të përgjegjshëm. Dhe mbi të gjitha mund të marrë edhe një ndihmë shumë të madhe nga vëllezërit, nga motrat e tyre, nga rrethet e tyre ngushtë. Për shenjën e ujorit, kjo është një javë në të cilën do të kenë vërtet shumë fat. Do të kenë fat në dashuri, do të kenë fat në jetën e përditshme, do të kenë fat në lidhje me fillime të reja, krijime të reja, nëse duan të krijojnë një punë të tyre, nëse duan të krijojnë të fitojnë lek nga hobi i tyre të tjerë. Kjo është java të cilën do t'i këshilloj vërtet që t'i përdorni. Dita e hënë sidomos në lidhje me këtë temë, nëse doni të filloni diçka, është shumë pozitive, do t'ju këshilloja me këmbgullish të bëni këtë si gjë, pra nëse keni një plan të tillë në mendjen tuaj, për shenjën ujore është vërtet shumë pozitive. Edhe për ta, në qoftë se ndihmoni personat që kanë nevojë, sidomos femrat që kanë nevojë, pra fati juaj do të shtohet edhe më tepër. Kjo është një kursh që është për të gjithë ne, është e vlefshme, unë përmenda që në fillim, është e vlefshme për të gjithë ne, edhe për shenjën e ujorit është e vlefshme normalisht. Kemi edhe një fillimin e një faze që është harmoni brenda shtëpisë, brenda familjes. Pra nëse kemi pasur konflikte, zënka e të tjerë, ose edhe të papritura prishje të objekte brenda shtëpisë, tashmë do të futemi në një fazë qetësie, rregullimi, përmirësimi, zgjerimi, dhe për këtë arsye edhe për shenjën ujore do të thotë edhe fillimin e ndoshta edhe martesave, fillimin e një familjeje, dalje më vete në shtëpi, blerje e shtëpisë e të tjerë. Kjo është javë shumë vullnetare për të gjitha shenjat dhe siç shikoni, është një javë vërtet shumë pozitive. Dhe më së fundi jemi tek shenja e peshqve. Shenja e peshqve, një këshilla e para është dita e martë e mërkurë, do t'i këshilloja që t'jenë vërtet shumë të vëmendshëm në çdo veprim që ata bëjnë. Në qoftë se duan që të dalin për të vrapuar, për shembull, ose në qoftë se duan që çfarë do lloj gjë që bën në rutinë të përditshme, pra, të jenë të kujdesshëm kur kalojnë rrugën kur shkojnë në punë. Të jenë të kujdesshëm kur nuk e di, nëse del përpara një qen apo një maca apo kafshët shtëpiake pra në përgjithësi, do t'i këshilloj që gjatë këtyre ditëve të mos veprojnë në mënyrë impulsive, sepse mund të kenë incidente. Me çfarë do lloj gjëje. Prandaj dita e martë dhe të mërkurë do t'i këshilloj që të jemi të vëmendshëm. Po kjo e përmenda duke qenë se nuk ka kënde negative, pra nuk është diçka shumë e madhe, mjafton që të jemi të vëmendshëm dhe arrim që të tejkalojmë shumë shpejt. Mjafton të mos reagojmë, domethënë në impulsive. Kjo është vetëm kusht. Ndërkohë që po kaloj tek anët e tjera që janë vërtet shumë pozitive. Duke filluar që nga dita e hënë. Për shenjën e peshqve do të kemi një përmirësim të marrëdhënieve që kanë me partnerët e tyre. Nëse nuk kemi një lidhje, gjatë kësaj jave mund
krijojmë lidhje normalisht nëse e njohim personin përballë, pra kemi njohje të tilla. Ose mund të kemi edhe prezantime, fillimin e partneriteteve në lidhje me anën e tyre materiale, vazhdimin e bashkëpunimeve ose kalimin e bashkëpunimeve duke filluar që nga dita e mërkurë tutje. Kemi edhe një përforcim të gjitha marrëdhënieve brenda familjes. Këtu do të kemi një mbështetje shumë të madhe e cila do t'i bëjë ata që të ndjehen vërtet të vlerësuar, që do t'i bëjë ata që të ndjehen vërtet shumë të mbështetur nga familjarët e tyre dhe kjo automatikisht do të thotë edhe një moral shumë i lartë i cili do të ndihmojë edhe në rritjen e tyre ose më të themi të punojnë në mënyrë efektive për të rritur edhe në karrierë. Është e vlefshme edhe për shenjën e peshqve që në qoftë se duan që të marrin shtëpi ose të rregullojnë diçka brenda shtëpisë, kjo është një provë vërtet shumë pozitive. Kjo javë është vërtet shumë efektive bile, mund të them në lidhje me këtë temë, sidomos dita duke filluar nga dita e mërkurë e tutje, nëse dëshironi që të merrni kredi, pra ose në një farë mënyrë të merrni mbështetjen e dikujt tjetër, është shumë më e vlefshme. Por nuk do të thënë se nuk do t'i jepet, edhe mund t'ju jepet vetë, pra mund t'ju ofrohet diçka një ndihmë, nëse keni nevojë për të bler diçka tuaj ose për të marrë diçka tuaj për të rregulluar një parëmërqenie brenda shtëpisë. Me kalimin edhe të Venusit tek shenja e Demit, për shenjën e Peshqve, kjo do të thënë, pra duke filluar nga dita e premte, do të thonë një komunikim vërtet shumë herë më i ëmbël, shumë herë më pozitiv, gjë që do t'i bëjë ata që të kenë lidhje marrëdhënie personale shumë më efektive, shumë më romantike. Nga ana tjetër mund të bëjnë edhe udhëtime të shumta, këto udhëtime do të përkthehen në të ardhur materiale të mira. Për shenjën e Peshqve, duke qenë se duhet jenë pak më të përgjegjshëm në lidhje me harxhimet dhe të mos bëjnë harxhime të kota ose më të themi të jemi të sigurt 100% përpara se të bëjmë një investim, sepse Neptuni mund të mregullojë pak gjendjen. Përveç kësaj, pra, nuk është se kemi ndonjë problem, thjesht do të jemi më të përgjegjshëm në investimeve që bëjmë. Kjo është e vërtetë. Okej. Këto ishin ndikimet që kishim për të gjitha shenjat. Ju kërkoj ndjes nëse kam ngecur në disa momente, siç e përmenda, kam ca kohë. Okej, këtë video do ta vë tek kanali im YouTube-it, është një lloj tek të gjitha rrjetet sociale, është astrologe Denisa Shyle. Mund ta gjeni linkun e profilit edhe tek ose më themi linkun e kanalit mund ta gjeni edhe tek profili im. Nëse dëshironi që të merrni analizën e hartës tuaj, siç e përmenda, ju lutem më shkruani, pra mos merrni në telefon, siç ndodhi pak përpara, nga WhatsApp-i im ose nga DM-i, mund të më shkruani edhe nga TikTok-u, mund të më shkruani edhe nga Instagram-i. Në të vërtetë Instagramin dhe WhatsApp-in e përdor më tepër, por edhe TikTok-un kam filluar që ta përdor, për jam aktive edhe këtu. Okej, shumë faleminderit të gjithëve që morët pjesë. Është një kënaqësi si gjithmonë. Natën e mirë pra. Shihemi herë tjetër.